Jemi pra në kapitullin 14 të Ungjillit sipas Gjonit, do shohim sot vargjet 27 deri në 31, vargjet 27 deri në 31 të kapitullit 14 të Ungjillit sipas Gjonit. Sot do shohim Jezusi u lën paqen e tij dishepujve. Jezusi u lën paqen e tij dishepujve ose trashëgimia e Jezusit. Atë çfarë Jezusi ka për t'u lënë në fund është paqja e tij. Kjo është trashëgimia e Jezusit që ka për dishepujt e tij. Tani kjo fjala paqe dhe kjo gjithë drama e predikimit tonë do sillet rreth paqes, çka do thotë kemi paqen veçanti, paqe me Perëndin. Prandaj thashëm kjo është drama ose thelbi ose zemra e gjithë këtij pasazhi. Tani në një studim të bërë disa vite më parë, historianët kanë vërejtur, pra nga fundi I shekullit në 20, kanë vërejtur se në 3500 vjet, në 3500 vjet, bota ka parë ose përjetuar më pak se 300 vjet paqe. Në 3500 vjet total histori, nga ku bë studimi e mrapa, gjithse janë numruar rreth afër 300 vjet paqe, gjithë vitet e tjera kanë qenë luftë. Pra shumica historisë, nuk e dita sa I vjen me përqinje, matematicien të më ndëndimojnë, po si në tëllit e ca, 90% e kohës, gjithë kohës, është luft, jo paqe, në histori. Është vëzhguar se në 5,000 vjetë, janë thyër, janë prishur më shumë se 8,000 traktate paqe, pra janë ba traktate paqe me dy shtete, po janë thyër në këto 5,000 ca vite, dhe janë zhvilluar në këto 5,000 ca vite histori, më shumë se 14,000 luftra. 14,000 luftra. Dhe ka ndodhur që janë vrarë ose viktimat e këtyre luftra janë më shumë se 4 miliard viktima. Më shumë se gjysma e botës që jeton sot, po themi që po të vdesin për njëherë, janë vrarë gjatë tyre vitreve në luftra. Por koncepti I paqes, po flasim tani pra kur vjen fjala për paqe, kur themi paqe, gjejmë të lëzojmë paqe, paqe mendojmë për paqen mes Izraelit dhe Palestinës, Kinës dhe Vietnamit, ku diun Rusisë dhe mes dy Koreve, Rusisë dhe Ukrainës tani që janë në prag të një konflikti, mendojmë pra për paqen universale ose edhe keni vënë re edhe për shaka kur I afrohen tyre mes botës mes Evropës, e thotë çfarë do doje më shumë? Thot, do doja paqen botën, këtë vërësishtë se ku ja kanë lanë paqen e botës, ja kanë lanë masaj misë, asaj bukuroshës delikate. Pra, kur mendojmë për paqen, ne nashkon me direkt tek lufta, ose tek këto lufta parë botërore, lufta dytë botërore, gjëra të tila. Por koncepti I paqes, pa dyshim është më I zgjarë se sa harmonia sociale, ose konflikti mes dy shteteve. Njerëzit kërkojnë ose flasin për paqe personalis gjithashtu, të jenë të qliruar nga problemet e tyre, për shembull nga smundjet, nga stresi, ku jenë në stres të ke nevojë për paqe të brendshme. Paqe të tjera dhe paqe me veten nga njëherë, ne mund të kemi paqe me të tjerë nga njëherë, shumë herë nuk gjejmë paqe me vete. Paqe në është ta ke nevojë për paqe me kojshiun, sepse je I rrituar, në është ta nuk je duku rraf me kojshiun, po unë kam I kojshi që më banë zhurmë deri në tret natës, edhe nuk kam si një, kam një konflikt të hapur, por nuk jam në paqe vetë, nuk ndihem se kam një zemërim me herë pas heret, për shkak se nuk ndihem rehat, sepse më prishet gjumi dhe kam nevojë të gjej këtë paqe, të I bin paqe, të flenë paqe. Pra kene herë njerëzit ka nevojë të bajnë paqe me vete, paqe me shkuarën e tyre, nuk ja falin vetes në është ta një gabim të kalures, ose diçka që kanë ndodhur në jetën e tyre. Njerëzit lodhen dhe strapacohen gjithanej që të gjejnë paqen e vërtet. Edhe disa kanë nxjerrë tani që psikologët, po edhe këto gurut, edhe këto fetë lindore që kanë janë përhapur shumë tani janë bat motës, thotë që paqja, du ta gjesh paqen brenda vetes, ti je zoti vetes tane, ti duhet të meditosh, ti duhet të shikosh brenda vetes, aty në thellësitë e vetes, kur je duke menduar për veten, ti do ta gjesh paqen tane të brendshme, edhe nga brenda do të vijë ajo paqja që është një pavërtet. Është një pavërtet, do ta shpjegojmë. Pra ata mundohen të rregullojnë dhe ose disa mendojnë për shembull s'kan paqe për shkak të rrethanave, jo ndoshta për shkak të asaj gjendjes brendshme, për shkak të rrethanave. Ata mundohen të rregullojnë dhe të trajtojnë rrethanat e tyre, disa nuk janë luftë në vetë, janë luftë me kohën, janë luftë me duhangër veten, nuk janë paqe, janë tinatosur me veten sepse akoma nuk kanë një shtëpi.
Edhe thonë, unë nuk jam rat, nuk jam ikzuar, nuk jam paqen, nuk mund ta gëzoj jetën se akoma s'kam shtëpi. Dikush thot, akoma s'kam nuse, nuk jam mund të jem paqe, nuk më jem rehat sa atë s'kam nuse ose s'kam burr ose diçka tjetër. Ose s'kam makinë, ose s'kam një punë në dur, ose s'kam marruar shkollën e duhur. Edhe mendojnë që kur ti rregullojnë të rrethana, kur ti u përmbushën këto gjanat, atëherë do t'ju vinë lumturia, do të gjejnë paqen. Sepse mendojnë që prishja e paqes është rreth tyre, në rrethanat rreth tyre. Edhe mendojnë që zgjidhja këtyre rrethanave jashtë, mendojnë disa ju sjell paqe, disa tjerë mendojnë që zgjidhja e situatës brenda, meditimi i brendshëm, marrja me vetin të brendshmi, do të na sjell paqen. Pra dikush thotë që kur ti rregulloj këtë punë, kur ta gjej nusën, do bire rahat, edhe s'do ke ma shqetësime, ma situata, që ma prishin paqen. Por paqja e vërtet biblike, vëlezër e motra, kur në Bibël flitet shumë për paqen, edhe në gjitha dimensionet të saj, por sa do flasim për paqen e vërtet, por paqja e vërtet biblike nuk mësohet, as nuk varet nga rrethanat e jetës. Gjenite, paqja e vërtet biblike, as nuk ndryshon, as nuk mësohet, as nuk varet nga rrethanat e jetës. As pavarësisht këtyre rrethanave të jetës. Bota e përkufizon paqen së pari në kuptimin negativ. Për shembull, të kesh paqe do thotë të mos kesh diçka, të mos kesh një problem, të mos kesh një hall, pra në kuptimin negativ e përshkruan, jam paqe kur s'kam konflikt me dikën, jam paqe kur s'kam borxhe, jam paqe kur s'kam këtë, pra kur s'kam snok, është negative, kur në kuptimin negativ të fjalës, kur s'kam probleme, kur s'kam smundje, kur s'kam nevoja, kur s'kam vështirësi, kur s'kam luftë, kur s'kam konflikt, kur s'kam stres. Por kjo e kuptuar e paqes është e paplot. Paqja e vërtet nuk është thjesht mungesa e konfliktit. Gjoni këtë. Paqja e vërtet nuk është mungesa e këtyre gjana ose e konfliktit. Paqja e vërtet është të kesh këtë gzim, këtë lufturi, këtë siguri në mes të këtyre situatave, në mes të konfliktit. Paqja biblike është tjetër. Pra është tjetër kuptim të kesh pushim dhe besim në Zotin, është diçka që ka të lidhje me identitetin, me kush je ti në Perëndin, dhe a ke bë paqe me Perëndin e vërtet. Paqja biblike pra është të gjesh kuptim dhe të kesh besim në Zotin e vërtet dhe të kesh të besim dhe të siguri prej ti në mes të vështirësive, në mes të konfliktit. Atë siguri që vjen vetëm nga Perëndia, pavarësisht rrethanave që janë jashtë tejet, dhe zgjidhja dhe paqja nuk është brenda tejet, por është tek Perëndia vet. Dëgjoni këtë. Paqja e vërtet gjendet tek siguria, tek besimi i Perëndis, në mes të këtyre vështirësive që janë rreth tejet, por gjithashtu paqja nuk gjendet as në këto rrethanat, as brenda tejet, por jashtë tejet tek Perëndia, të cilit ne i besojmë. Paqja biblike nuk varet te rrethanat e jetës, por jeton kjo paqe ose ngrihet përmbi këto rrethana të jetës. Është përmbi këto rrethana të jetës. Më kujtohet një shembull, është një histori kur një mbret shpalli një konkurs në mbretërinë e tij, që të bëjë një konkurs për të bërë një pikturë nga piktorët më të famshëm të botës, dhe të bëjë një tablo që tregonte paqe, që ta vendoste, se e ishte mbreti kishte trazira, stresë, merro me këtë, mu marr me tan hallin e dunjas, a ke parasysh, edhe donte sikur të hynte në atë hallin e tij ku rrinte, përballë në murin e tij kishte një tablo që shëmbullente, që tregonte paqe, një paqe të vërtetë, që ti shkon të relaksoj kur ta shikonte atë pikturë. Dhe shpalli këtë pikturë dhe dha një çmim të madh që të sillnin pikturën që do tregonte paqen. Një tablo të paqes. Edhe erdhen piktorë të ndryshëm, edhe dikur solli një lëndin të me gjelbërt, me kështu ku ca lop kolosën atje, ca deli blegrinin, ca zoj sisërinin, edhe lullet atje, edhe një natyrë, qëfar shumë e bukurisht ajo për këshone. Dikur shtetër solli një lichen
liçente qetë ku ato pulbardhat po fluturonin të gëzuara, edhe një perëndim I diellit atje dhe një varg dhe një çift atje në perëndim të diellit që përqafohen, një paqe, një lloj tabloje shumë e bukur. Etj, mund të imagjinoni ju tani, do dyja imagjinoj, po mund të imagjinoni tash tablote të tjera që kështu romantike, bukuroshe, etj. Pastaj erdhi një tablo tjetër. Një tablo tjetër ku në një liçen guror trazuar, siç është liçeni I Shkodrës, po themi edhe I Orit. Kishte një stuhi të jashtëzakonshëm, dallë këtë mllajashin të dallë të zeza, sfondi ishte I zi, qielli ishte I errësuar, bubullima e vetëtima gjithandej një tmerr, një katastrofë, anijet po mbyteshin, gjithçka një gjahë e madhe, edhe në një cep të një shkambit, afrohet, po ta shikoj piktorin, afrohet, gjithki ishte plot me këtë rëmujën e madhe, por në një cep në shkamb atje, në një strofull të vogël, në një shkamb, ishte një roz e vogël, me të vezlit e saj në krah, dhe ata sa vezlit e saj po pushonin, po flinin ngroht, në krahët e pasht të nanës e sa të saj. Dhe kjo ishte piktura që fitoj, nga mbreti, që u shpal nga mbreti, për paqen, si piktura ma e bukur që transmiton të paqen. Pse? Sepse në gjithë atë gjanë, në atë të merë të jashtëm, në një vend të vogël aty në gjithë mes të kësaj turbullire të madhe, një nan me zësht e saj janë duke pushuar dhe fjetur duke qëndruar në paqe në mes të gjithë saj që farë pëndodhë jashtë. Kja është piktura e paqes. Pra kja është tha me thanë me dha një ilustrim. Pra ajo është një gjendje, kjo paqe është një gjendje e sigurt e shpirtit, që vjen nga siguria dhe shpëtimi që është në Krishtin. Jo nga çfarë kemi jashtë nesh, jo sa probleme kemi, por të siguria që kemi në Zotin ton, në shpëtimtarin ton, në pandryshueshmërinë e tij, në sigurinë e tij, në mjaftueshmërinë e tij, në fuqinë e tij. Dhe s'ka frikë nga asgjë, dhe ne s'kemi frikë nga asgjë, përderisa kemi Perëndin në krah. Dhe ai na mban dhe na ka zgjetur s'pari ne dhe na mban në krahët e tij ashtu siç kloçka I mban zësht e saj në atë pikturën që është kaq e rrëmujshme, kaq e frikshme që sa po thamë. Kjo është paqja biblike. Ne shikojmë fjalën paqe në dhjatën e vjetër këtë fjalë që është shalom ose selam që thonë disa, pra është njëjta fjalë në hebrej shalom ose në gjuhën arabe selam që thonë paqe. Shalom që përdorej në dhjatën e vjetër dhe në dhjatën e re në greqisht në ekuivalentin e saj përdoret gjithandej. Edhe çfarë kuptimi ka? Në fakt s'pare disa herë përdoret për paqe, kur takoheshim njëri tjetrin thonin paqe, paqe, selam, shalom, por I thonin njëri tjetrin, pra përdoret një herë shumë disa herë përdoret si përshëndetje, përshëndetje, si kalove, paqe për ty. Kjo është mirë, fala, qofsh mirë. Është një përshëndetje. Është një paqe ose një përshtetje me njëri tjetrin ose paqe ka të bëjë disa herë përdoret si paqe mes njëri tjetrit kur dy njerëz kanë konflikt dhe kjo fjala shalom përdoret si paqe mes dy individëve. Disa tjetër herë përdoret mes popujve, paqe për Izraeli bari paqe me një popull tjetër ose një kom me një kom tjetër ban paqe. Por në shumë raste tjera kjo fjala shalom si urim përdoret për paqen mes Perëndis edhe njeriu vet. Paqes midis Perëndis dhe njërit. Pra ajo ka kuptimin edhe të një paqe ose të një gjendje personale, vini re. Kjo pa fjalë ka një kuptim të një gjendje personale. Jo për atë mungesës vështirësive, por në fakt ka kuptimin të bekimit që je Perëndia, të begatis, të paqes, të pajtimit, të mirëdashjes së Perëndis që ka ndaj njëriut që atë I pëlqen. Pra paqja në dhjatën e vjetër, pra në dhjatën e re, është një bekim. Është një bekim që rrjell nga të qenit në një marrëdhënie të drejtë, të pajtuar me Perëndin. Dëgjoni edhe mani me këtë. Paqja është një bekim që rrjell nga të qenit në një marrëdhënie të drejtë, pajtuar me Perëndin. Ndaj dhe në dhjatën e vjetër, autorët
dhjatës së re, e hapin gjithmonë letrat, po të lexoni palin për shembull, i hap gjithmonë letrat e tij me një fjalë, me dy fjalë që janë dy fjalë të madhe teologjike të gjithë Biblës, hir edhe paqe. Hir prej Zotit, favor prej Zotit për ty dhe pajtim dhe paqe, Zoti qoftë i pastuar, mos qofsh në zemërimin e Zotit, mos qofsh Zoti i mërzitur me ty për shkak të mëkateve tua. Qof Zoti i hirshëm me ty, qof Zoti i favorshëm me ty. Falës ndaj tejet. E Zotit dhanë paqe, qoftë në paqe, i parituar, jo i zemëruar me ty. Dhe gjitha letrat e apostullit Paulit fillojnë me këto dy fjalë. Apostulli Paul i drejtohet kishës në Korint. Hir dhe paqe nga Perëndia. Hir edhe paqe nga Perëndia. Kjo paqe e Perëndis qoftë mbi ty. Po është një bekim, paqja e Perëndis qoftë me ty. Që mbart mbi të gjitha urimin dhe bekimin e qenit i pajtuar, pra i pajstuar në një marrëdhënie të tillë me Perëndin. Pavarësisht çfarë rrethanash po kalon, paqja që i jep Perëndia ja kalon çdo bekimi. Gjoni këtë, mbi të gjitha kërko paqe me Perëndin. Mund t'i kesh gjitha të mirat. Mund t'i kesh gjitha të mirat prej Zotit, por nëse nuk je në paqe me Perëndin, nuk të duan gjë, nuk i gëzon, nuk flan rahat. Se do të përballesh një ditë me drejtësinë e shenjtë të Perëndis. Pavarësisht pra, kjo është një bekim paqja, pavarësisht çfarë do thanash, po kalon paqja që je Perëndia ja kalon çdo bekimi që mund të ketë dhe të kërkojë një person. Mbi të gjitha kërko paqje me Perëndin. Mbi të gjitha kërko paqje me ndi. Është kjo paqje që e karakterizon Paulin kur i shkruan Filipianëve, edhe e lexoi vlla Visi tek Filipianët, kur Paul ishte në burg dhe thot gëzohuni prapë në Zotin, po ja u përsëris, gëzohuni në Zotin. Po çka ka më gëzu? Çka ka më qenë as i gëzuar? Dhe paqja e Perëndis që ja të i kalon çdo zgjuarësi, ti ruaj zemrat tuaja, thot Pali. Pali ishte në burg, rrethanat e tija dhe burgu kur ishte Pali. Nuk ishte si burgu jonë që është me internet e me digital, me pa Big Brother, me të knaq shpirti, pa punu, me të ardhur me hangër, me pi. $50 pagun shteti jon shqiptar për një të burgosur, me pas $50 në ditë, unë bëhem rehat. $50 paguen për një që është në burg, që ka shkel ligjin kundër nesh, dhe kjo nuk është burg, kjo është hytel me pesyje, por në burgun kër ishte Pali, i lidhur me pranga, në bodrum, në lagështir, në të merë, dhe Pali thot gëzohuni, prandaj po ju them gëzohuni në Zotin, sepse gëzimi dhe paqja që ka Pali nuk varet nga rrethanat në cilat ndodhet, por varet nga marrëdhënia dhe raporti dhe nga gëzimi, nga çfarë din ai, me çfarë raportit ai është me Perëndinë e gjallë. Dhe paqja e Perëndis i ruajt zemrat tuaja, thot, për mbi gjithçka dhe mendjet tuaja. Kjo është paqja e Perëndis. Ndaj në vargun 27, alas kemi filluar. Bravo, kemi mecë mirësat, avash, shtrini, levizni pak, shtriqeni pak, se kemi punë. Pra ndaj, në vargun 27, kemi shpiguar dhe ndani vetëm konceptin e paqës. Do flasim për trashëgiminë e Jezusit, dhe Jezusi në fakt të paqe, ja u jep, ja u len, trashëgimi, dishepujve ti, që janë të trazuar për shkak kësa ju ka thanë po largohem, po shkoj për të kryzuar, për të vdekur. Arsi Sproul, të titull, të pjesë titullon trashëgimia Jezusit. Trashëgimia për këtë paqen, po ju ja paqen, thot, po ju le paqen, si trashëgimia, ajo që Jezusi ju jep dishepuj, ju len dishepuj. Në fund tjetës ti, Jezusi, s'kishte që me ju lanë tjetër gja, dishepujve ti. A i ishte të testamenti i ti, në këtë botë të razuar, në atë moment të razuar që jetë përkallojnë ku Jezusi do largohi, shpejt do kryzoj, atë do ngelin vetër, për ndjekje do ju vinë. Jezusi s'kishte asë gjanë jetën i ti, toksore, veç një mantel ca roba dhe atë mantel e nda në shtarët me shartë kura ju kryzua, nuk e morën dishepujt e ti, nuk e morën asë një prej dishepujve mantelin e ti. Nuk ishte asë një gjanë që të ndante. As kishte llogari bankare, as nuk kishte shtëpi, as nuk kishte lek, as kishte prona toksore, as llogari bankare. Gjithsesi, kur ai ishte gati të shkonte në vdekje,
për dishepujt e ti, a ju lakte trashgimi, a ju tha, po ju jap paqen, po ju le paqen time. E s'ka gjë më të madhe se Perëndia me dhanë paqen e ti në zemrën tane. A i tha, po ju le paqen, po ju paqen time. Paqja e ti është trashgimia e Jezusit për dishepujt. Dhe kjo nuk ishte një paqje e zakonshme, por vetë paqja e ti hyjnore, kjo paqje, që është jo vetëm si paqja e palit, por mbi paqje hyjnore, paqja e trinisë së shenjtë, paqja e ti që e dinte se po shkonte në kryq, ishte vejdishëm për çfarë po kalonte dhe kishte këtë paqje, këtë siguri në atin e ti që edhe pse po shkonte në kryq, Perëndia e atë do t'arin gjallte, e ta ngrinte lart në djathtën e ti për t'i dhanë për të qenë çdo sundim e çdo pushtetin e nështrohet vetë Jezu Krishtit, biri i ti. A e ka atë paqe, sepse e di, sepse është në një marrëdhënie të pëlqyer me atin e ti, duke ditur se është brenda vullnetit të atit të ti, kur ti e din që je brenda je i pëlqyer nga Perëndia, je brenda vullnetit Perëndis, ti gjen ke paqen e Perëndis. Kur ti e din që po përmbush qëllimin dhe planin e Perëndis, atë dhe Jezusi po e bën të këtë. Paqe dhe siguri, dëgjoni këtë. Paqe dhe siguri nuk do të thotë të jesh në vendin më të sigurt, më të mirë të jesh në Amerikë. Jo, kemi ca njerëz që janë në Amerikë që nuk janë paqe fare. Nuk janë fare në paqe. Janë stresën, mërakën, vështirësi. Paqe dhe siguri nuk do të thotë të jesh në vendin njerëzor, sipas nesh, më të sigurt në botë. Paqe dhe siguri do të thotë të jesh në mes, në qendër të vullnetit Perëndis, mund të jesh në mes të luftës. Mund të jesh në mes të halleve. Por paqja do të thotë të jesh në qendër dhe siguri në qendër të vullnetit të Perëndis. Kjo është paqja. Jezusi është në një situatë me rrethana të vështira. Ata së shpejti për pak orë do ta kapin, do ta rrafin me 40 kamxhik. Ne ta keni pa filmin. Dhe i venë kurora me zgjemba, do të vendosin një krysh në shpinë, do të qëtalin, do të përqeshin e gjithë shka e me rralë. Dhe këtë e banë, por a i thotë, po ju ja paqen time, a ishtë paqë, sepse e dinë për gjitha këtë gjëra që po kalon a ishtë i basi pas vullnetit, dhe ashtë në qender të vullnetit atë ti, dhe ashtë në paqe për këtë. Dhe këtë paqe të ti, a i ja u jep, ju thotë ja u jep dishepujve të ti që do kalonin gjitha shtu të razirë, si që a i po kalon. Ai nuk përshkon në kryq për të dhënë një paqe ordinere, ose si e bota, ose të përkohshme nga rrethanat. Por një trashëgimi të paprishme, jo të përkohshme, po të përjetshme. Kjo paqe ndryshe nga paqja e botës, vini re thotë, jo si e bota. Ndryshe nga e botës. Po jep një paqe që është dinamike, që është paqja që ofron Ungjilli. Një paqe e përhershme, e pandryshueshme, paqe që e botës është për leverdi. Leverdis tani mi rregullu punët, e bëjmë paqe me ty, masnaj kur së leverdis me mu rregullu me tjetrin, prish marrëdhënien me ty e rregulloj bëj paqe me këtë tjetrin, është e përkohshme, jo e sigurt, ordinere. Tek doktrina e drejtësimit me anë besimit, paqja me Perëndin dhe pajtimi vetë është çështja themelore e botës. Kjo është çështja themelore e reformatorëve. Si të pajtohemi, si të drejtësohemi për para Perëndis. Dhe këtë zgjidhje e jep Ungjilli Jezu Krishtit. Ne e dim që nga rebelimi i Adamit dhe Evës, njeriu ka qenë në një luftë me Perëndin, luftë me Perëndin, armik i Perëndis, shajt. Ata shkelën ligjin e ti dhe e mohuan lavdin e ti duke kërkuar lavdi për vete, mani menë qëfar i tha djallin, që ofse e hani frutin, ju do të banit menqër, lavdishëm, si Perëndia. Nuk ju bindën ligjit ti, ata dhe ne gjithë pasajt e ti nuk kemi bindur ligjit ti, e dini ju se gjithë si një bindur ligjit Perëndis. Dhe në që se nuk e bindur në ligjit Perëndis, e shkelir ligjit Perëndis, dhe në që se skejtuar për lavdin e Perëndis, po për lavdin tanë dhe je krenar, je armik i Perëndis dhe Perëndia është i zemruar me ty. E këtë rebelim, Biblia e quan mëkatë, dhe për mëkatin të Romakëve 3:3 thot paga mëkatit është vdekja. Është vdekja, është një armiqësi e thelluar mes Perëndis shajt me njeriu mëkatar, një dënim i përjetshëm.
Dhe kjo është mos paqja e madhe. Mos paqja e madhe nuk është lufta Amerikë-Rusi. Mos paqja e madhe është Perëndia I shenjtë me krijesën e tij rebele. Dhe për shkak se Perëndia, se një krijesa e tij rebele ka mëkatuar dhe nuk është në paqje me Perëndin, nuk është në paqje edhe me të tjerët, sepse është krenare, prandaj ndodhin luftrat dhe ndodhin gjithçka tjetër sepse njerëzit spari, jo sepse nuk janë paqje me njëri tjetrin, po sepse nuk janë paqje me Perëndin. Kjo është një derivat I mospaqjes me Perëndin vjen mospaqja me njëri tjetrin. Por lajmi I mirë I Ungjillit është se kjo luft, ky konflikt mund të zgjidhet përmes Krishtit, që ofron një ndërhyrje dhe u ofroi veten për të bërë pastori mes Perëndis së shenjtë dhe njeriu të mëkatar. Apostulli Paul te Romakët 5:1 na tregon se Perëndia e zgjidhi këtë çështje dhe si na ofrohet kjo paqe. Si mëkatar në gjendjen tonë natyrore, në situatën, ne jemi në situatën më të keqe, ku mund të jesh në luftë, në konflikt me Perëndin. Dhe është një luftë, gjoni, është një luftë që ti je me Perëndin, nëse nuk je I pajtuar përmes Krishtit, je mëkatar, është një luftë që ti nuk mund ta fitosh. Është një luftë që ti nuk mund ta fitosh, dot. Dhe nuk mund ta arrish paqe. E vetë një mënyrë, për të arritur këtë paqe me Perëndin, dëgjoni, e vetë një mënyrë për të arritur këtë paqe me Perëndin është vraposh, të rendesh të kryqi, të kam të kryqit, dhe të marrësh paqe me Perëndin. Ja çfarë thot vargu. Nëse beson në Jezusin për veprën e tij dëmtuese në kryq për ty, do të kesh paqe me Perëndin. Ja çfarë thot vargu 5:1 Romakëve. Të drejtësuar, ne që jemi në Krishtin, ata që janë besimtarë në Krishtin, janë të drejtësuar, tjertë nuk janë të drejtë, tjertë janë armisë, tjertë janë pa drejtë, pra. Por ata që janë në Krishtin janë të drejtësuar, pra, më anë të besimit. Vini re, që atë vëzhdon bargu, dhe duke qenë se jemi të drejtësuar të drejtë, atëherë kemi paqe me Perëndin në përmet Jezu Krishtit, Zotit tonë. Kjo është vargu kyç I doktrinës. Se pastimit me Perëndin, I drejtësimit me anë besimit, vini rreth të drejtësuar pra, vetëm ata që janë të drejtësuar pra, me anë besimit në Jezu Krishtin që vdiq për ne, kanë paqe me Perëndin nëpërmjet veprës së Krishtit. Vetëm këta kanë paqe me Perëndin, ndryshe je armik I Perëndis. Kur ne pajtohemi me Perëndin përmes Krishtit që vdiq për ne, lufta ka mbaruar, lufta e Perëndis, zemrimi I Perëndis është fashitur, sepse ka ra mbi Krishtin, mbi bijën e ti. E smendoj se ka një trashëgimi më të madhe nga Krishti, se sa paqja e ti, që nuk është e përkohshme, por është e përjetshme, për t'ia dhënë dishepujve të ti. Prandaj Zoti Jezusi thot zemra juaj mos u trondit, mos u friksoft, mos u trafdot, mos u friksoni. Shpirti I shenjt që do të jetë në ne, do të na fuqizoj, do t'i fuqizoj dishepit edhe ne. Përmes frymës ti. Zoti ka falur ata në Krishtin, na ka falur gjithë ne që besojmë në Krishtin. Na ka falur në të kaluarën, ai na siguron në të tashmen dhe na premton garanci për të ardhmen. Sigurit plot për të armen, duke në lënë pasin e ti, pasin dhe pajtimin me Perëndin atë për mes veprës së Krishtit në kryq. Ne jemi fëmijët Perëndis që ose jemi pajtuar në Krishtin dhe kemi pashe dhe konflikti ka mbaruar dhe jemi pajtuar dhe ne gjithashtu që jemi në Krishtin jemi pajtuar në pajtimin e malë. Por shpesh herë duke mkatuar ne, e prishim misin ton në atin ton përjeqëm. Dhe pra ne I duhet arrëfejm katin ton, që ose I vlanë, që ose akoma nuk jenë Krishtin, rend të Krishti, ti besosh ati që të pastohesh me Perëndin. Që ose jenë Krishtin, rend të Krishti ti rrëfeshëm katin tua për dit e për dit, që të gëzosh bekimin, e miratimin, e pëlqimin e Perëndis, njërë të përdiqme, Charles Wellesley shkrua një himn. Unë pushoj në njën e të plot fuqishmit, dhëmbjet e mija mbarojnë
problemet e mia pushojnë. Ti o Zot mbi cilin qëndron shpirti im, do të mbash në paqe të përsosur. Ti o Zot në cilin qëndron shpirti im, do të mbash në paqe të përsosur. Tani në vargjet 28-31 do shkoj më shpejt sepse kjo është drama e madhe e predikimit. Por për shkak do shohim tani për ulësinë e tij, zgjedhjen e tij, kontrollin e tij Jezusi dhe shenjtërinë e tij shkurt e shkurt sepse s'kemi shumë kohë, por për shkak të kësaj paqe që ai u jep, ai mund thotë që zemra e tyre të mos tronditet dhe të mos friksohet. Dhe shton po shkoj dhe po kthehem tek Ati. Po të më doni, thot Jezusi, do të gëzoheshi. Vini re, dishepujt janë egoist. Nuk kanë qendër me dasht Jezusin e me bëa qaj përqinë Jezus, kanë halin e vetë, që do bëjmë nesin jetu në ikë Jezusi. Dhe Jezusi thot, po të më donit mua, po të mos e kishit menjen vetëm tek vetja, vetëm po mos tishit vetëm egoist, po të më donit edhe për mua, si që unë mendoj për ju, do të gëzoheshi. Sepse unë thot, po shkoj tek Ati im, sepse Ati është më i madh se unë. Jezusin për lësin e ti e kupton dhe në këtë orë e mëson që po shkon edhe pse po shkon pra në kryqën e ti me për lësi dhe po duron dhe po jep kuptimin e duhur të jo të egoizmi ti por për lësis ti dhe vini re Dia Carson thot që në këtë pik dishepujt janë të përzgjumur emocionalisht dhe tërësisht si pas perceptimi tyre njërzor. Ata shohin vetën qëfar mund të fitojnë ose të humbasin nga largimi Jezusit. Nësa ata vërtet do të adonin Jezusin me gjithë zemër, duhet të guptojnë dhe të perceptojnë se ikja e ti në qil, në shpinë e Atit, ishte një fitore dhe një gëzim, dhe duhet gëzoheshin bashkë me të në të perspektiv. Por frika dhe miraku i tyre është shumë i përqendruar tek vetja tyre. Dhe vini re, Jezusi thot, sepse po shkoj të Ati në lavdi, dhe Ati është më i madh se unë. Dhe këtu Jezusi po flet për natyrën e ti njerëzor, disa e marrin të vargë, s'kam kohë të nalem këtu se jemi nërësisht vanë, për t'ja shpjeguar, por kur thot që Ati është më i madh se unë, dëshmitarët jo vajtë për shembull, thonë, a shikoni, Jezusi nuk është hyjni, nuk është perëndi, nuk është pjesë e trinis, a e vetë po thot që Ati është më i madh se unë. Unë nuk jam aq i madh se Ati, vini re. Këtu Jezusi po flet në natyrën e ti njerëzore. Në ekonomin e trinis, në funksionalitetin e trinis, Perëndia e ka dërguar Atin, Ati e ka dërguar Krishtin dhe Krishti i bindet dhe i nënshtrohet në gjithçka Perëndis At. Duash duke folur në natyrën e tij njerëzore, jo në natyrën e tij hyjnore, natyrën e tij hyjnore, në esencë, ai është një me Atin. Ndaj dishepujt e tij duhet gëzohen, sepse ai po shkon përsëri në vendin e tij të lavdishëm, po kthehet aty ku ka qenë siç lutet. Tek Gjoni 17, Jezusi me këthe o atë në lavdin që kisha për para tejet, për para se të vija në këtë botë. Ma një mene kemi predikuar, me këthe në lavdin tane, atje ku ishe për para se të vija në këtë botë. Në pjesën e tretë, zgjidhja dhe kontroli i ti, vini vargun 29. Çfarë thotë? Dhe ju a kam thënë, tani këtë gjëra, para se ndodhë që kur të ndodhin të besoni. Ja u them këtë gjëra që do të ndodhin. Që janë po shkoj të kryzohem, dorin gjallem, edhe kur të ndollin, të i besoni. Jezusi po tregon e din e ka kohën në kontrol. Jezusi ka në këtë tani tregon që aja është i gjithdishëm si Perëndia, aja është hyjni, tregon natyrën e ti hyjnore, sepse aja e din të ardhmen, e din çfarë do ndoll, dhe po ja u thot për para, ato që do ndoll më mrapa. Po të lexojmë tek Gjoni, 2:19, 21 dhe 22, nuk do shkojmë atje, Jezusi i thot, shkatroni këtë tempull dhe do të rindërtoj prap. Dhe thot, pasi Jezusi vdis dhe u ringjall, ata e kuptuan që ai po fliste për trupin e ti. Pra Jezusi e dinte çfarë po ndodhte. Është në kontroll të gjithë shka. Jezusi është sovran, është kontroll, është i gjithdijshëm. E ka kohën në kontroll, i ka situatat në kontroll. Gjithashtu shenjtëria e ti, ose mos ndikimi i ti nga liksia e kësaj bote, vini re 30-31. A e din që satani, princi i kësaj bote, vini re 3 herë në Ungjillin e Gjonit, djallit i referohet ose jepet emri princi i kësaj bote, i është deleguar
dhe ai sundon mbi botën, mbi sistemin e lig të kësaj bote. Është princi I kësaj bote. E thot po vjen princi I kësaj bote, por ai s'ka asgjë me mua, s'ka të bëjë me mua. Një përkthim tjetër thot, s'ka asnjë pushtet, s'ka asnjë fuqi mbi mua. Ai s'kishte, Jezusi nuk kishte asnjë mëkat, dhe duke qenë I pamëkat, djalli nuk kishte asgjë ku ta kapte, ku ta akuzonte, ku ta merrte peng. S'kishte ku ta kapte, se s'kishte bërë asgjë kundër ligjit të drejtë Perëndisë. Jezusi e dinte që ajo që po kalonte, shkurja tij në kryq për vdekur për ne, ajo që po kalonte, nuk ishte, dëgjoni këtë, nuk ishte vetëm plani I ligit Satanit, a është duke bërë një plan të ligë djalli këtu? Po. A është Juda duke bashkëpunuar në këtë plan të ligë? Po. A është Pilati duke u përfshirë në këtë plan të ligë? Po. A janë hebrejt që akuzojnë Jezusin? Gjithë kjo ndodh. Gjithë janë përfshirë në planin e ligë të tyre për ta kapur, për ta kryzuar, për ta vrarë Jezusin. Vini re çfarë thotë Jezusi në vargun 3. Por kjo po ndodh që bota ta njohë se unë e dua Atin dhe bëj ashtu siç Ati më ka urdhëruar. Jezusi në shkurën e tij në kryq nuk po zbaton planin e Judës, as të djallit, as të Pilatit, as të hebrejve që I akuzojnë, por planin sovran të Perëndisë që është themeluar përpara themelimit botës. Pra, në shkakun dytësor, mani men kur kemi mësuar shkaku parësor dhe shkaku dytësor I ndodhjes gjërjave. Shkaku dytësor, pse Jezusi po kryzohet, është sepse janë mledhur hebrejnë për të akuzuar, për të shpifur, kanë bërë një komplot, Juda ka tralltuar, Pilati e qënë kryq, Romakët e kryzojnë, e tjerë, e tjerë. Kjo është plani dytësor. Por Jezusi nuk është indikuar fare nga plani I tyre dytësor, sepse Jezusi po zbaton planin përsor, planin e parë, që është vendosur që për para themelimit botës, që Perëndia e dërgoj birin e ti në tokë, që të jetoj një jetë shajtë, që të shkoj në kryq, që të vdes në vendin e mëkatarve, që gjithë ata që besojnë në të, të kthejnë atë drama e parë, të kenë paqe, të pajtohen me Perëndinë e shajtë. Të kenë paqe dhe të pajtohen me Perëndinë e shajtë. Dhe Jezusi është I shajtë I ndarë, veçmas, dhe nuk efektohet, as djalli as I ligu nuk ka asnjë efekt, dhe nuk po shkon në kryq për shkak të këtyre planeve të liga dhe dytësore, po shkon në kryq për shkak të planit të tij parsor dhe madhor të Perëndisë, për shpëtimin e gjithë atyre që do besojnë në veprën e tij shlyese, të birit të tij pra. Dhe ai, duke bërë këtë, I ofron paqen me Perëndinë gjithkujt që beson në të. Tani pyetja e madhe për ta mbyllur është. Gjitha këto tjera të janë informacione shumë mira teologjike. Ajo që duhet ty praktikisht mbi këto informacione teologjike, është kjo, pyetja e madhe. A je pastuar me Perëndinë e shenjtë? A je pastuar me Perëndinë e shenjtë? A ke bërë paqe? A je në mëkat, në mëkatin tënd, dhe Perëndia I shenjtë do të kërkoj llogari 1-1 me drejtsinë e tij dhe do të jap dënimin e merituar për shkak të mëkateve tua? Apo ke shkuar te Krishti, I cili ka vdekur në kryq për mëkatet tua, I ka marrë mëkatet tua dhe të ka dhënë drejtsinë e drejtësuar me anë veprës Krishtit? Dhe je paqëtuar dhe ke bërë paqe me Krishtin. Kjo është pyetja e madhe. Kësaj pyetje duhet I japin përgjigje gjithë secili prej nesh këtu. E në fakt është mirë mos me dal nga këtu. Pa qenë paqëtuar me Perëndinë e shenjtë dhe drejtë, dhe pa bërë paqe me të përmes bijit Jezu Krisht që ka vdekur në kryq për mëkatet tona. Amen. Dhe të lutemi.